Premtimi për uljen e taksave, për socialistët duket se është më e rëndësishëm se Këshilla e Bankës Botërore për të mos e bërë një gjë të tillë. Sekretari për programin Ilir Beqa tregon dy taksa që shqiptarët nuk do të paguajnë më nga 1 janar i ardhshëm. Do të ndjekim me vëmendje çdo këshillë, sugjerim dhe opinion të gjithë partnerëve ndërkombëtarë, të cilët i vlerësojmë të domosdoshëm në rrugën përpara Shqipërisë dhe zbatimin e programit tonë. Por unë mund të them që në 1 janar të paktën e dakordsuar tashmë brenda koalicionit është që nuk do të ketë taksë për biznesin e vogël dhe nuk do të ketë TVSH në shëndetësi. Me LSI-n është rënë dakord që taksa progresive të mos aplikohet tek korporatat, ndërsa për të njohur skemën e progresivitetit mbi të ardhurat personale, shqiptarët do të presin ende. Brenda 300 ditëve shqiptarët do të dinë se kush do të jetë skema e re e tatimit progresiv mbi të ardhurat personale. Që në fushat është thënë që deri në fund dhjetorit do të bashkëpunoj me biznesin për të përcaktuar se si do të jetë taksimi i biznesit në kuptimin e shkallës tatimore, por që e thënë në fushat nga dy partitë veç dhe konfirmuar tashmë si koalicion, është që nuk do të ketë taksim progresiv mbi korporatat. Beqa shpjegon se çfarë donte të thonte me paralajmërimin drejtuar demokratëve se nuk do të ketë një amnisti si në vitin 1997. Shqiptarët e dinë çfarë ka ndodhur në 97, e dinë kush janë përgjegjësit, e dinë se si u fshehen pra pas amnistisë asaj kohe për të shmangur përgjegjësive për të shija që i bën vendit. Në gjykimin tonë, në administrimin fiskal, po vazhdojnë të bëjnë zullume shumë dha këto kohë, besoj se është shumë e thjeshtë dhe e qartë ajo çfarë kam thënë. Siç sqaron sekretari socialist, reformimi i sistemit shëndetësor gjithashtu nuk do të jetë i menjëhershëm, por do të kërkojë kohën e një mandati qeverisës.